edhe për Beratin, edhe për Korçën, edhe për Tropojen, edhe për Kuksin, për gjithë. Sepse, ai port, do tjetë një port e madhe e hapur, e një Shqipërie që do ndryshoj komplet pozicionin në klasifikimin e destinacioneve turistiket mesdheut, dhe duke ndryshuar komplet pozicionin, nuk do tjetë atraktive vetëm për të ardhur të porti, po do tjetë atraktive për të shkuar më thellë dhe për të parë më shumë. Shikoni sot Marin e Zi. Mari i Zi është vendi ende sot me pagat më të larta në rajon. Prej kohësh, prej disa kohësh. Pse Mari i Zi ka pagat më të larta në rajon? Çfarë ka Mari i Zi? Nuk ka në industri nxjerrëse, nuk ka ndonjë prodhim të ri të madh, sepse Mari i Zi ka ndërtuar shumë vite përpara një port që është shumë më i vogël se sa ky që do bëjmë ne, që është shumë më pak atraktiv sot në kontekstin e sotëm se sa ky, po që në atë kohë ishte një port e madhe e hapur në mesdhe ere, e cila bëri pikrisht këtë që po ju them, e ngriti Marin e Zi në një nivel tjetër dhe e shkëputi komplet nga gjithë pjesa tjetër e rajonit, duke bërë që përmes saj porte të hynë turist që shpenzojnë shumë dhe të hynë investime që sjellin shumë më tepër punësim cilësor dhe paga të larta. E njëjta gjë do të ndodhë edhe me portin e Durrësit. Ndërkohë që ne paralelisht po ndërtojmë me portin e ri tregtar, një port tregtar për sfidat ekonomike të kësaj kohe, sepse porti ekzistues i Durrësit është njësoj në të gjitha aspektet siç ishte stadiumi kombëtar në Tiranë, që nuk pranonte të luante asnjë skuadër e huaj më dhe që UEFA dhe FIFA than stop. Dhe një port tregtar i përmasave që ne duam dhe duhet të ketë porti tregtar më i madhi i Shqipërisë, që është kthyer sot në një nyje shumë strategjike në kontekstin e ri, po s'dua ta zgjas këtë temë tani, duke përpunuar volume shumë më të mëdha se volumet që mund të përpunojë ky ekzistuesi, është një vlerë e shtuar, por është njëkohësisht një vepër që nuk mund të ndërtohet në mes qytetit në të gjitha rastet. Ajo që ne po bëjmë sot në vitin 2022, pas nuk e di se sa u bën kohë vajtje ardhjesh, negociatës e tjera tjera, është ajo që kanë bërë të tjera qytete që janë kthyer në historitë mëdha suksesin mes dhe, mjafton të shikosh Barcelonën, që ishte për para lojrave olimpike një qytet komplet i zhytur në probleme,